Të bojë muhabet se duhet, kjo është vende për ty. Qështë të kemi për ndryshet, shfeni se javën? Mirë, fenomenal. Apo? Po, sot dita e parë. Energi pozitive për këtë fillim javë. A di që është lezet që kur je angazhu më ditën e parë më njerë. E vërtit. Edhe mirë që puna e përqen edhe neve këtë pozitivitet. A është ju periuda e fund vitit që kema shumë punë, apo kryesisht janë këtu angazhime tua? Dhe me thonë pavarësisht sezonës. Na, këtort nuk e kemi fort me sezona, se ka njerë punojmë shumë, ka njerë s'punojmë heq. Po, e ka dhonë zoti, tash me punu shumë, edhe po shpresoj që edhe kur vjena periuda e sezonës që pëthu te, është festa e fund vitit, besoj që kjo e njëjta punë dhe është pak ma shumë. E vërtit. Po, tash më je kalit me këtë profesion, në? Po, më duket, sa do që unë e tash i miritni, duket po aty edhe skeqë dhe tua, po, më duket edhe te uta vetë është rrit me aktrimin, a? Qoftë profesionali është, qoftë edhe si karakter. Këtë gjithë dhe një rrug të aktrimit e një kohë kur gratë nuk është se e kam pas këtë pozicion që e kanë tash në shëqnin tonë, nuk ka qenë edhe bashlet. S'ka qenë bashlet, po e kam pas një fatë, prindi kam pas shumë... Përkras, a? Shumë përkras, shumë bile, ndështë ata më kanë do një shtytje matë madhe, të më thonë, bashkë ki gjithë vetën, që kjo është venjët, mos e ndradin, edhe... Kanë kontribu ndë është ta ma shumë që unë me qenë në këtë profesion. E ke dashtë gjithmonë, e ke pas nëjë opcion tjetër të profesionit që ke dashtë me zgjidhë, apo? Unë kërë kom qenë fmi, kom qenë televizionë, radio, kom qenë këngëtore. Këngëtore? Këngëtore e radio televizionit të Prishtinës. Oke. Edhe do të andra e me ka qenë që edhe kur të rritna, me qenë me vazhdu këngëtore. Mirë po ndodhi që ka ndodhi në Kosovë, situata dhe ti the pak rrethonat familjare, jo rrethi ngusht, po aji i dyti, pak ka shumë një farë presioni, këni situata, këni ata, dhe ajo andër u shkëput, edhe mandej me kalimin e kohës u bëna aktore. Që e kongë pëlqeje në atë kohë më shumë? Atër kom qenë fmi, kom këndu kongë të fmive, dhe në moshën 13 vjeqare, zanë jeme ka fitu pjekurin me këndu kongë klasike, operë. Edhe kom këndu do të të opera, atër edhe i kemi pas akordit e Kosovës, kemi pas festivalet e ndryshme, që kanë qenë i knatësi e jonja shpirtrore, edhe në bashkë që atë kohë kur unë e danë në operë, që unë krejtë, wa, me nëllë situata u preshë dhe, kjo ndonë. Atë kam betë shumë pikë, nuk është të s'ke pas mundësi në është ta gjatë rrugës me i botë të dyja? Jo, kom pas mundësi edhe nga një herë, nga një parodi e këndoj, po këshu seriosisht një kongë. Me thonë që përbëj një kongë, adin? Jo, nuk e kom bo. Së ke marë halo. Po, halo nuk e kom... Guzimin, me thonë, a? Jo, guzimin, po... Ndështë atash që jo me dashuru me shumë profesion temin, po thomë, hajtë, mështi bëj, mështi përzi, dyjat. Edhe pse dyjat artë. Shkojnë bashkë. Shkojnë shumë mirë me njëna tjetërën. E vërtit. A s'kujtuat skeqë ju t'i parë, të utë? Skeqë i parë? Nuk di skeqë i parë, veç shfaqë e parë. Shfaqë e parë ka qenë një komedi, kemi punu bashkë me klasë në vitë parë, ka qenë Studio 2. Edhe atëherë ka ba regjinë dhe tekstin e ka ba Sunaj Raqa. Aktori jo një njohër, regjisori i respektuar Sunaj, edhe na si studentat vitit parë kemi lujtë atë, kemi pas lejën e profesorit, normal se nuk mund është me lujtë bashkë pa leje. Edhe qa ka qenë shfaqja e parë, ndërkohë që une veç e pregadit qa shfaqën para kësaj Studios 2, une veç e pata fillu një shfaqje tjetër Sakramenti, me mentor Zymberaj edhe Sad Gjocaj, edhe po na u zgatën pak ato prova, jo pak, po nja 8 mujë ditë kemi majtë prova për atë shfaqje, po mas parim kanë pa në Studio 2, mandejnë Sakrament edhe mandejnë kom pas ftesat për humare. A u prit e mirë? A u prit e mirë nga kolegët, a u prit e mirë nga publiku, nga shoqënia jonë, se prapë po këthejhem të ajo që e përmena në fillim. Ka qeni kohë që për një me gratë, nuk është se jam prit shumë mirë në pozicionet tila, në profesionet tila, bile edhe jam paragjyku. Po, jemi halo paragjykohemi, krejt na qemi ftyrat publike dhe tje dhe unë dhaj, dhaj, krejt, atëherë pak ma shumë. Po, e kemi pas, teatri Dodona është me një lagje shumë të mirë, të kacalartë. Kanë qenë dështë ata që gjithmona kanë dihmu në përprova, në kanë prunë dështë adhe ushqim, gjana që neve nga u kanë duftë dhe, e kemi pas një farë,
se ka qenë në za kjo mahal. Tash për një mahalë që në za, me pas ti qatë mbështetje të madhe, ko gjani fa ndihme me... Po. Kështu edhe... Ka qenë mirë, s'po din, ndoshta ka qenë fështirë, po ka qenë shumë mirë. A dhe ne kemi pasat. Ti me vetën si vajzë e re, edhe që po i përmbush këto andrat e tua në aktrim, a kishe ndaj moment që e ke përjetu emocionalisht pak ma vështirë, me shumë emocione këtë dalje në skenë, ose gjatë provave, ose gjatë shfaqjeve? A të kujtohet diçka që ndoshta me smeq kur mblidhen e gjithmonë e kujton edhe të ka mbetë mendje? Gjatë studimeve me edhe detyra, do të thotë që i bëjshim me publik, edhe me komision për me marë notën. Edhe e kemi punu me kolegun tim zjarë Gjepin, që është një njeri fenomenal, një person shumë i madhë, që të gjithë e njofin edhe është i dartën për krejt, edhe me Ilir Tafën, edhe do të qatë gjenerat kemi qenë. E kemi pas një pjesë ku une e lysha një mbretnesh, nuk e di cilën, se ta shkom haru prej shumë, edhe u dufësha une me qajtë. Edhe mu se që mu tek një farë gazi, mu nuk më delëshin lotë. Edhe gjithë e kom pas probleme me mdo lotë. Edhe provume, edhe qepën e provume, edhe kejtë, edhe zjaja, edhe i lirë, edhe krejtë. Tu munu mu me miqit lotë, kur gjo nuk po funksionon. Edhe dikush që aty afer e ka vez një cigare. Edhe aj ty mi vjen ka asytë edhe mu më dalin lotë. Edhe zjaja, u, tha, lotë, dullën. Edhe para se më dalin në skin, ka qenë shumë komike. Krejtë shu, e kanë pas cigaren, që kur du të në me dalë, krejtë me vezë me maqit timin. Kjo ku në vetë me mënyrë me dalë ata. Po, me dalë me nësë, s'ka pas shansa ndryshe. Po të pak të në pas këtë zbulu metodën. Edhe njëherë se u patë mësu njerëzit me më pa shumë në për komedia, në për humore, në për asi, edhe unë e deshta me bo diçka ndryshe. Deshta me bo një monodram, mirë po një tragedi monodram. Edhe filluam i mbajt provat e krejtë, edhe kur ju të tërgojshë a njerëzve njëm të e punu, di që është krejtë... Aden, se në mësumët pa ty që ti banëve që ku marë ishti njerëzit me keshë, dhe nuk mujnë të pa ndryshe. Edhe unë ardhë koha për mirës edhe unë e pithiri, edhe gjysa nuk po vinë, se po mënojnë që unë po bëja i gare. Do të gjysa nuk kanë ardhë, po, se kanë mëndu, aty i kom pas disa momente se... Pjesa ma e fështirë, aktrimit është monodrama, si do mos kurilu ti një tragedi, ka qenë për të zhdukurit, edhe i kom pas disa qaste, ndështa kur e shifësha si nuk po më shkanë diqka mirë, diku diqka po më ngënë, ma ndi i e pësha vullnet vetës edhe ma shumë, punoj shë edhe ma shumë edhe me mentor Zymberin, sa e ma ka bo regjinë, Odise Plaku i Shqipëris dramaturgu më ka shkruaj tekstin edhe dhe të të në fund është arrit qëllimi, mirë po, ka qena i paragjykimi që ka i herë mbojshin edhe mu shybe që thojmë na popullor që mora mu ju në me mbo se ma mirishti me kjerë, sësa. Po e kam pas për i faktë që s'të kam po asë një herë prej më kondit kjetër edhe... Më kanë po, po gjithmonë ma shumë më shofin kënej, ka humori, ka komedia, ka... Ajo pjesë ka dojnë pa ma tepër. A ka qenë pështirë me mbjetu prej aktrimet dhe roleve të atëherëshme? Po. Po, jo veç atëherë, po dhe tash edhe. Edhe sot, ha? Po, është pështirë me mbjetu nëse e merë veç këtë profesion. Do të gjithmonë duesh pa tjetër me punu edhe një pun tjetër që e ki një pagë mujore për... Ndodhë normal që e merë diko një rol ndështë ta dikur në Hollywood, e i merë një 1 milion, 2 milion, mos me nërë për ato. Arzronë edhe ato të utë besëm. Po, pra, po, adin nuk është e letë me mbjetu me... Pra, a është kjo metoda që të uta e përdorë, e ke një pun tjetër fikse si metoda? Kom pas, gjithmonë e kom pas një pun tjetër, po, momentalisht nuk e kam, po jo me angazhume në një serial Dashurime Dyteha, që janë një grupë fenomenal, është Beqir Gashi, producenti i Art Motion, edhe janë aktorët tjerë që lujnë, është Shote Baraliu, është Artoni, është Milaimi, është Esati, është dhe të jemi një... Një kast e mirë që... Një kast shumë e mirë, kemi edhe Donën aty, tashë në fundë, Dona James, është Argnesa... Apo është fështirë me lujtë me Donën, me qenë se s'ka përvoj, nuk është aktore, është... Po e ka pësinsin, kur pi të reganti për shambu kështu, me njëherë po e pranon, është personi sinqertë, diqysh,
E pas ka pra një... I dashtën, po. Kur i ke njerëzit të dashtën, letë është me punu me ta, dhe nëse nuk janë aktor, është letë me punu me ta. E vërtit. Gjatë kripë saj periudhe të aktrimit, besoj së qushe dhe i përmendë, dhe që disa për i tjene, po duhet me qenë shumë miq që ke kriju gjatë kësaj kohë. Po, po, një shumë, po, tepër. Ke pas fatin biles që edhe ti takosh, po edhe të punosh me disa për emnave të... që ani pse janë të ndjerë sot edhe nuk jetojnë, po emrat e tyre kanë me jetu gjithmonë. Gjithmonë, ata nuk besin asë njerë. Janë vurë në artin kosovar. Me këke eksperienca që i kujtonë, ose momente që ndoshta, edhe kur ikën nga kjo botë, të uta është mërzit shumë. Jo mërzit për të gjithë, po mundë me thanë për Rasim Thaqin, Simën, e kom pas një mërzi, kur ka vdekaj, mu ka duk si kur prapë vdikë baba jem. Ka qenë edhe mikë me babën, aj edhe Leci, Ndjeri Ibrahim Krajkova, kanë qenë miqë të babës. Edhe unë kom pas fatin me punu me ta, edhe do të thotë shumë gjanat mira, shumë gjanat kom su pëj tëne. Mirë po ka qenë edhe Zyra Fetja, ka qenë edhe Drita Duraku, ka qenë Lezja, Gjevati, Aliu, do të thotë... Shumë emrat në dhejnë. Shumë emrat në dhejnë që kom punu, kom nostalgji për krejtë dhe për krejtë jo mërzit, Vjolca Kelmendi, mos të haroj me përmend se ata kom pas shoqe më të ngushtë. Edhe kom pas shoqe edhe kur ka ndru jetë ajo, për mu ka qenë diqka shumë e të mershme. Shumë spodi edhe, për thonë, për krejtë këta fort jo mërzit, po për cimën diqka është. Nuk më imë ta spingu. Pas ka qenë edhe kjo lidhja angusht që ka pas me babin. Edhe ko më mësu shumë për i ti. Se e ka pas atë pozitivitetin. Shumë. Po, e ka pas, dhe tot, jo vetëm të skenë kur ka qenë, po edhe kështu kur ki najtë me to me pi kafe dhe krejtë. Që thunë ki mësu diqka për i ti. Si kur tash për shambull që mësoj prej Naima Bazit edhe Mihri e Brahës, që janë dy njerës fenomenal, edhe që unë kom fatin me punu me ta në Odon Show për shdo javë, edhe për të në mësaj shumë, edhe jo në miqët mirë, edhe të gjindën, gjithmonë kur ti ki nevoj për ta. Janë edhe Ilir Tafa, i cili më kanë gjindë shumë, mirë po janë do njerës që ty me të vërtet, që të imbanë, nuk largonë asë njëherë. Ku me di që ka me ndu, ti këtu kemi pasë. Kjo të bënë që te uta me undi shumë e fatë që ka rrët vetës ka shumë njerës që e duan. Jo me pasën, e që s'kom pare, une, jom shumë, jom personi, ndështë ta ma i pasën në Kosovë. Tuta, e kom një fotografi, me qenë se përmende edhe babin edhe lidin e ti të ngusht me të ndjerin cima. Neve kemi një fotografi të prindërve, të tu, duket se kënë gjohë nga të dy pak, një mix. Po, për i babës e kom karakterin, ashtu më thojnë, prej nanës dukjen, po prej dyve një farë miksi janë. Në cilat momentet mungojnë mas shumë të të uta? Nuk vëjmi një, ka shumë. Prej që qohna prej gjumit, e diri kur të binë gjumë, gjithë konë mungojnë. Babën edhe, babën sidomas, e kom pas shok. Jo veç babë, po e kom pas shok. Adin kur të fillojmë na qikat murit që fillojmë simpatijat e para, e i flasi me shohë, që a i po më pëlqenë, am këshyri, am bunë... Ti ke full me babën? Unë e me babën, temi kom pas. Ma ndej dy të këthejshim, e i të regëshim nanës. A pëdim, dhe thot, pas pari, me ta ma ndej, e shohë që të kanë qenë... Qëfar këshillat kanë lënë të ullë? Pre aty në matë ndryshmeve, pre aty në matë mirave, edhe... Jo mundu dhe risot mi zbatu, edhe besoj që komu mundu të njetën. Gjithmon kanë mësu që shokut të mirë nuk du të mi ju larguas njëherë. Familjen du të me dashtë pak mangusht. Fjalla e mirë mbetet e keqja është katastrofë. Silu mirë, duj njerëzit, trego kulturë, edukatë. Besoj që diri dikuja ko marri që limin tash. Nuk jemi të pagabushëm se njerëz jemi. E vërtet, jemi njerëz mbi të gjitha, po në fakt, njerës si të, unë shë pak maral.
Nuk e di pse, nuk e kom fatin me taku kaq shpesh njerëz si ti, që e rrezaton pozitivitetin qysh në sekundin e parë se takon njeriu. Do të thonë këto e jep e ke atë efekt që e jep edhe prej ekranit, por edhe në personalisht kur rre njeriu me ty. Dhe kjo është momenti më i mirë që unë e marr. Edhe po ta them me gjithë zemër. Edhe kjo më bën më njëherë me pyet edhe me mendu qysh të vjedh sa më shumë prej Teutës edhe të kuptoj qysh ka mundësi me gjetë gjithë këtë gjithë këtë pozitivitet, gjithë këtë forcë. Po, dhe unë i kam normal. Pavarësisht sfidave të uta, se nuk është që s'ke pa sfida një, duhet me e thonë këto, jeta nuk është se t'ka trajtu si princeshën ma të mirë dhe... Jo, vëlla, heq. Si do mas edhe kur vjen në pytje aspekti shëndetësor. Ah, si do mas puna shëndeti kur vjen pytje, gjithë shka njëtë, ti mund është me ble, mund është me... Ba, me mirësi, ose me keq, ose me mirë, ose me një... Mirë po shëndeti, shëndeti është diçka që... Nëse nuk e ki shëndetin, nuk ki kur gjo. Aden, o tash, edhe nëse të ndodhë diçka keq me shëndet, gjithmonë do të me luftu, asë njëherë nuk banë mu dërzu. Kur e ke pas ti një fazë ma të dopt me shëndet? Bash para një viti. Para një viti. Po, para një viti unë kom pas një infarkt, edhe mi kanë vendosë dy stenda. Edhe ato nuk kanë rezultu mirë, do të thote unë. Edhe muj me të thonë që kom qenë 10 muaj e smut. 10 muaj. 10 muaj që doktorët mu nuk dishin qka me mbo, edhe nuk dishin qka po ndodhë. Do të thotë krejtë me analiza me krejtë, mirë po... Po thëmë, dështë e i kom pasë në momentit kërë dërzojshë, a u bëjshë anë nërvazë e krejtë, mirë po familja edhe shëqënia, i kom dy vlazën dhe dy motra, na jetoj me njënin vla, me vlaën e vogël edhe me motrën e vogël, po dy motrat edhe kjo vla që shtu, edhe a i lotë nërmi, po këta jënë mundu gjithë qysh me më këthynë realitet, me më thonë, hej, nuk jeti që kja, po i lufta, edhe mi hri e braha edhe na e ma bazi. Kështu për ju falenderona publikisht që më kanë jepë gjithmonë vullnetë të mirë, edhe më kanë gjindë edhe këta do të familja edhe këta ka pas edhe miqë tjerë, edhe në mështë thëmë nuk kam pas tjerë. Po sigurisht, po... Këta du i kam pas gjithë, do të gjithë. Mi kryjë që thojnë, edhe. A ishe vetëm ti në momentin kërë ndodhe... Jo, me familje, në shpi më ka ndodhe, bile bashkë të hangër drejk. Po më nëj, u shtru drejka më hongrë, dhe unë s'kom hongrë, kom hinë dhëmë se e kom pa që s'jo mirë. Edhe faktikisht unë i qarosa me një drejkë, se fillova një film, e s'pataluitë mëtin film, e u gëzova shumë, edhe e bona që ato i qarosa familjen teme, dhe tu e pregadita drejkë, vëgjë poshtë një qka sështë në regullë, i lasha ta me hongrë. Qa shtiptoma është fillove me ndje? Mu faktikisht mu më dhim ke lukëthi. Edhe për mu ka qenë lukëthi, jo di shka tjetër. Edhe filloj dhimte, vishë këtu rritë dhimta, e piva një hapë kur gjo, e piva tjetërin kur gjo, u mundojshë e krejtë, edhe në fundë kur u shtru drejka, unë më në kom ujtë heqë. Kom hi në dhomë, të isha po kolapsoj që atje, po mi kolaps. Si ka në ngërë drejtë, vishë këma kanë bua. Apo do me shku të mjeko, që unë gjithmonë thamë jo, për hetë parë ju kom thamë po. E kënë tje. Po, edhe... Fatmirësisht, sot je mirë, edhe pavarësisht të gjithë këtyre sfidave, se ke ndalë punën asë një herë. Po, edhe smutë kom shku me gjiru. Edhe smutë kom shku me gjiru. Spati kush me ndalë, a, me të atë në vendet? Jo, s'ka pasë. Qashtu, nuk më isha në kome, ne, tu në shkojsha me punë, shkojsha në odonë, bëjsha, u marë ullu në kari. Aty në serial, qashtu, ma ishin për dorë, po, për krau, ullë që atë një krysha. Par force, bravo. I përmende edhe familjen, edhe shusrin, dhe e tha shumë bukur ato ma herë që ndihesh edhe je e pasun, sepse njeri ju është i pasun vesh atëherë kur ka njerë se duhun ofër, edhe definitivisht duhet ndihesh shumë e fatë. Po për pos familjes edhe meqve, a poti të uta ndo njëherë ndo një person kra vetës nga aspekti dashuror, nga zemra, nga... Mjerërisht nuk pata tash. Nuk jam në lidhje me asken, nuk jam martume, jam single, edhe nuk jam e vetëmuar, po jam vetëm. A është kjo një zjedhje jotja, apo thjesht nuk ardhë këpinë si në funza, po e thime?
Pa një kohë adin u mënoj isha me gjithë një prins, e gjitha një prins nuk qëlloj që o prins, mas 4 vjetë e largova atë prins, gjitha tjetë tha, unë e tha kome qenë mbreti jatë, tha është mbreti jam, është vishë baba jam, ju prinsat mune një marrë dhe me shku adin, edhe ma ndihë mo, ka qenë zgjedhja jam e me... Jo, s'po thëmë perfekcionin me lypë, po një marveshje të përbashkët, që shme thonë një diçka të përbashkët. Një, diçka të mirë. Edhe, zgjedhe që... Nuk e gjetave, su mundova farë. Nuk mundove. Po, edhe më ndihë edhe kur më ka afru, dikush edhe kur për më afruat, po vjen keq që pju, largoj në qatë mënyrë, po... Ka zemrë. Së më mbush zemrë në asë njoni. E rëndësish me është, se ti kur të ndihesh rehatë edhe kur mbush është plot në brendësin të ndë, kështu që nuk ka kur gjo me afat në këtë jetë, për pos... Prima jonë që e marim. Ma trego pak, qysh po ishe serialet, sa ti e përmende edhe Odeonin një prej lirisht, ose relax, nëse don me hop, për mu fresku, cilën dush. Ma e prak një mendim përgjithshëm, apo she televizion, apo i përcjell serialet, apo she filma, a ke arrit me i rujt krejt ato kontaktet me aktort e viteve më herët, që ndërshta keni punu, ma jep një mendim të teutës në përgjithsi për skenën e aktrimit sëtë. Për kontakte, për ato, do të tudim që kjo teuta e njëjtë dhe i kam kontaktet me krejtë, ndërshta dhe kur nuk shifemi gjatë, kur shifemi prapë vazhdojmë aty ku kemi mbitë, do të t'i kemi raportet shumë të mira. Për seriale, nuk po duhu me rajtë me thonë po i për cjeli. Kur mbjen rasti me pani serial, e shofë. Do të të parafërsisht e di cili serial qka ka. Ndësha nuk e përcjeli regullisht, po sa të muj me përcjeli, përcjeli. A filma, unë shumë shikoj filma, edhe kam zhandrin tim të veçant, që du masë shumë tim botë. Që është? Janë filmat e animuar. Oh! Filmat e animuar, prallat për mu janë ato. Bashkuhem e dhonë, ma shumë shonë se një për në besa ime. Ma shumë i këshiri unë e besom, se ata të krejtë. Dhe zeqme, a ke ndoj një kështu të preferum? O, po, atë janë isim një Moana, Aladin, Borbardha, Borbardha është klasik që nuk vdes kur. E vërtet. Nuk isha krejt, do me thonë krejt që ka egziston. Dishka ta shumë të e prit me pa manën pjesën e dytë. Okej. Po, që është të ka platë. Me ki fokusin kryesisht. Bukur shumë. Dhe uta, ke shumë qef me pas, mu po më lajmërojnë që minutat në kanë hecë, edhe pse unë se prita që ka shpejt më duhet me përfundu bisedën. Po, po më duket arritë me i folë krejt nga pak edhe thjesht me tregu për gjatë të në minutave edhe një anë tjetër të teutës edhe pak nostalgji prej aty në viteve të mashme. Faleminderit shumë që ma këtëve një nostalgji të mirë për gjithësi, si për prindë, si për miqë që kom punu me ta. Faleminderit që më keftu me qenë musafire këto, shpresoj që keni me pas sukses edhe të më të tjemë, se veç keni sukses, është një emision shumë i shikum, edhe shumë shëndet, shumë dashuri të gjithë. Faleminderit, e vlerësoj shumë Teuta. Miq, po ju lë me reklama në vazhdim, derisa të përshëndetem me Teutën dhe kthehem më pas në pjesën e dytë.